Për sëndetin nga orkidej në shtëpit në videon e sotëshme dhe i prezentoj një tjetër orkidej të kolecioni ti që i quet falanopsis Gjojfejri Tale është një ibrito shumë i bukur një nga pelori këtë që mua më pëlqen një shmase nga të mjatë më të preferurat ka tre vjetë me mua një vitë mrapa që e bleva më të qeli dhe një vitë Më bëri tek në lules, bëri dy gëndëshe. Por, nga që ishte shumë e nga dalë në të haptë, nuk e di jam filim, që ishte shumë e nga dalë për, nga momenti që filon të gëndëshe për tu hapën. Po e tako jam i dorë, nuk për prisa gjësa të hape, nga e që e dija që ishte një orkide shumë e bukur. I thau, vitin e kaluar pra lullet. I hapi gjusëm dhe mi thau do dy gëndëshet. Kurse si vjetë e bura në një angolit të kumbaj orkidet, e lasha ty nuk e avara shumë e thënë drejtëm, të ishte shumë përmaloza, thash të vit nuk do të takoj me dorë, nuk do të shikoj fare, vetëm për të vaditur, e bolë, dhe në bitë dy javë, që e vura rektë të vitë, në gëndëshë nga momenti që filloj të hapej, do në të në bitë dy javë për të hapur gëndëshë. Po ja javallë pena, mi fjallë është një lullë shumë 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 e bukur. shumë e bukur është një pelori i ka i shumua më të preferurat të mija e të rektoj si të gjitha orkidete tjera unë e një shumë të një bukurie shumë me shumë regullushme për sot video më baroj më tharoni se keni përvesh faqen e facebookut më bandë të një tjema keni Instagramin dhe Facebookun, ku ju këshëlloj të publikonim të e në Facebook, dhe të registrojmë Facebook që të shikojnë dhe të tjerët problematike që mund këhet me orkiden. Për sot, video maroj, më rojë, në videot e tjera.